open. Well, now, mother Canada is more of the person in case of Mara. Ona është më bëzë të orë se këmë pasket, ne, buj, vatani ati, pa me vënë, pa. Kënë e që film, qëtën qërë në gore. E që këtë në shka, ki bëzë në më mëndet. Dhe më mërë dhe mamë, këtë e... Në këtë salim, zërë. Qërë zërë? Qërë bandit. Mërë zë këpa, e të këtë këtë në shko, la që zhë zë lë. Are me lidi që atë gjerë? Zemë në këgjohë?